Do të flasim për piramidën e Tiranës në intervistën e sotme. Pritet të shndërrohet në qendrë më të madhe për të rinj të multifunksionale në rajon. Dhe Tirana është qyteti i katërt në botë i cili zbaton një projekt të tillë. E inauguruar në 14 tetor të vitit 1988 për të qenë një muze që do të kujtonte ish diktatorin Enver Hoxha. Sot dhe në vijim, kjo qendër do të jetë tërësisht e fokusuar në informimin dhe në edukimin e të rinjve. Intervistën ne do e zhvillojmë me drejtorin e përgjithshëm të planifikimit dhe zhvillimit urban pranë Bashkisë së Tiranës, zotin Joni Baboçi. Atëherë Joni, mirëdita dhe faleminderit për intervistën. Përsa i përket projektit të piramidës, parashikohet që të jetë qendra më e madhe e IT-s në rajon. Një projekt i cili do të fokusohet tërësisht të rinjt. Konkretisht çfarë do të thotë? Ka qenë fakt një sfidë e madhe gjetja një funksioni të përshtatshëm për piramidën. Duke patur parasysh historinë e gjerë të funksioneve që kanë mbajtur këto 30 vite. Patjetër ato kryesorin edhe simbolikun si mauzoleum i diktatorit, por shumë pak njerëz e dinë që ka qenë edhe një bazë NATO-s, ka qenë një qendra le të themi koncerteve jazz në Tiranë, ka qenë një hapësirë për panajire, ka qenë gjithashtu një hapësirë shumë funksionale. Pra gjetja një funksionit përshtatshëm për këtë godinë ka qenë diçka jo e thjeshtë. Në fund arritëm në një le të themi mix funksionesh. Një e treta e piramidës do të jetë Tumo Center, qendra Tumo, një qendër amerikane që ka filluar në disa vendet e Europës, në Azerbajxhan, ka filluar nga Azerbajxhani, në fakt tani është duke u shpërndar në Francë dhe në Londër. Në Paris dhe në Londër, është një qendër e cila si qëllim të vetin ka edukimin e fëmijëve në programim, në design, në video editing, në muzikë, në të gjitha këto le të themi aftësitë e buta, side skills, që të rinjt pasi mbarojnë pastaj të universitetin kanë një le të themi një hapësirë, një gamë të gjerë mundësish për të filluar punë. Sidomos duke patur parasysh që rreth 60% e punëve që sot ekzistojnë do zhduken pas 20 vjetësh, do ketë punë të reja për shkak të teknologjisë, për shkak të mënyrës si është duke avancuar bota dhe rrjedhimisht mendojmë që ky është një hap i parë për Tiranën që ta vendos edhe atë le të themi rrymën e edukimit të saj në këtë drejtim. Do të jetë si një qendër kursesh? Në një mënyrë të thjeshtuar është një qendër kursesh, ku ti ke mundësinë të vish, të abonohesh, vjen 2 herë në javë, por mënyra si funksionon është shumë ndryshe nga një kurs. Pra një pjesë e mirë e kohës ti je vetëm para kompjuterit, duke mësuar hap pas hapi disa nga këto njohuritë në bazë të temës që ke zgjedhur. Dhe mbasi plotëson një sërë me kritere në këtë pjesën autodidaktike të kursit, pastaj lëviz në një workshop ku bashkë me të rinj të tjerë që kanë studiuar poshtë ty të njëjtën le të themi rrugtim dhe bashkë me një trajner të përgatitur, punohet në projekte individuale. Atëherë është parashikuar që të angazhohen të rinj nga 4 vjeç në fakt deri në 24. Po, programet janë të ndryshme, për çdo le të themi grup mosh ka programe që janë të ndryshme. Fokusi kryesor në fakt është 12 me 18 vjeç. Mendojmë që është pikërisht ajo grup mosh dhe mendojnë ata që janë ekspertë sa i punë, ku këto lloj aftësish mund të bëjnë shumë punë dhe mund të edukojnë shumë për sa i përket përgatitjes dhe për universitet dhe për shkollën e lartë. Kjo është një tretë e piramidës, dua të përmend që ka edhe dy pjesë të tjera. Një tretë pjesë është në fakt një hapësirë publike për qytetarët, pra do ketë një librari, do ketë një hapësirë ekspozimi, për ekspozita do ketë një disa kinema të pavarura ku të rinj do ketë mundësinë të shfaqin filma jo komercial, do ketë një qendër filmi, do ketë një radio independente, do ketë shumë funksione të vogla publike që do jenë të lidhura pak a shumë me pjesën digjitale dhe pjesën e Tumos. Dhe njëkohësisht një pjesë tjetër e hapësirës do jetë një hapësirë që do gjenerojë të ardhurat, pra ku industritë kreative, një startup i vogël, një le të themi një kompani e re komunikimi mund të vinë, të marrë një hapësirë me qira dhe të punojnë me të rinjtë dhe me le të themi ato që nga ana publike përfaqësojnë piramidën. Po, ndalemi pikërisht këtu, keni deklaruar se do të jetë një inkubator për biznesin. Çfarë do të thonë? Në thelb është më shumë se një inkubator për biznesin, një inkubator për teknologjinë. Pra, koncepti i on është që nëse marrim këto tre pjesë të ndryshme, pjesën e Tumos që ka më shumë lidhje me teknologjinë dhe me edukimin, pjesën publike që ka më shumë bëjmë me interesin publik dhe pjesën private që është pikërisht ajo pjesa e një startupi për bizneset, po ti bashkojmë bashkë, mendojmë që idetë që prodhohen do të jenë shumë inovative dhe shumë interesante se sa sikur secila prej këtyre të funksiononte në mënyrë të veçantë. Dhe për këtë qëllim qendra e piramidës do jetë bosh, do jetë një hapësirë ku këto tre funksione do kenë mundësinë të interagojnë. Do jetë në fakt edhe një korridor urban. Qëllimi është që ta çajmë tepër te piramidën dhe të kemi mundësinë që nga ana e bulevardit të dalim në rrugën pas saj, edhe si një shesh i mbuluar publik ku çdo kush mund të kalojë pa patur një nevojë për të le të themi përdorur funksionet e saj. Do të ketë një hyrje pikërisht këtu. Po, pra hyrja ekzistuese do shkojë deri në fund le të themi të godinës.
çdo kush do ketë mundësi të ecë nëpërmjet piramidës në këtë mënyrë. Kur do të fillojë projekti të zbatohet? Ne presim të fillojmë zbatimin e projektit në 6 muajt e ardhshëm. Jemi duke përfunduar projektin ekzekutiv, pra projektin e detajimit të dizajnit me ndihmën të të madhe të Fondacionit Amerikano-Shqiptar të Zhvillimit, i cili është partneri jon kryesor në këtë projekt. Dhe shpresojmë që në kryet 6 muajve të fillojmë punën e zbatimit të projektit në vend. Ndërkohë do të ndalemi këtu që është edhe fusha specifike e jotja, do të ndërhyet edhe në pjesën e strukturës së godinës. Konkretisht çfarë do të bëhet? Në fakt prandaj fola pak dhe në fillim për pjesën e funksionit që ka patur piramida. Piramida ka një stigmë të madhe, le të themi arkitektonike. Një brez i caktuar, brez i pak më i rritur se ne. Në fakt ka një problem të madh me piramidën, sepse ajo përfaqëson diktatorin në fund ditës. Ne nuk donim që ta ndryshonim këtë stigmë nëpërmjet estetikës piramidës, pra nëpërmjet pjesës arkitektonike. Donim ta ndryshonim këtë nëpërmjet funksionit që japim. Japim një funksion që është antiteza në fakt e asaj që piramida është ndërtuar. Është antiteza e le të themi një mauzoleumi. Është një hapësirë mësimi, një hapësirë e hapur, një hapësirë transparente dhe një hapësirë debati. Ndërkohë që në pjesën estetike, në pjesën e fasadës, ne nuk duam ta prekim shumë në mënyrë shumë elegante. Duam që ta ruajmë simbolin që piramida ka në qytet. Është një simbol, është një pikë reference në Tiranë. Është fakt një godinë shumë e vizituar nga turistët, është një qendër ose një pikë qendrore e Tiranës turistike, pikërisht për shkak se ka një arkitekturë shumë të veçantë. Diçka që nuk mund ta gjesh në asnjë vend të perëndimit. Dhe rrjedhimisht ne nuk duam që këtë ta fshijmë, duam ta ruajmë, është mendojmë një trashëgimi interesante nga ana arkitektonike e qytetit. Por duke krijuar këtë revolucion të vogël brenda piramidës, shpresojmë që dhe stigma politike që ajo ka të zbehet apo të zhduket dhe të kemi një godinë të përqendruar për kulturën, për edukimin dhe për teknologjinë në qendrën e qytetit. Të identifikohet me fytyrën e të rinjve. Patjetër, është një projekt që në fakt në bazën e tij dhe në thelbin e tij ka të rinjt. Mendoj që merremi me një grup mosh që është delikate, por njëkohësisht që ka shumë nevojë për inspirim. Dhe mendojmë që një hapësirë e tillë në qendër të qytetit, ku çdo i ri nga Tirana do ketë mundësinë të vi këtu, të njohë miqtë dhe njerëz që kanë interesa të përbashkëta, dhe në fund ditës të ketë mundësinë të mësoj diçka të re në një program të mirë strukturuar që në fund i jep dhe një certifikat, është diçka që është vetëm interesante për piramidën, por është shumë interesante edhe për qytetin. Joni, çfarë do të thotë një qendër e tillë multifunksionale për kryeqytetin, por edhe e parë nga jashtë Tiranës? Unë mendoj që ky është një projekt pilot. Pra, e thash pa përpara që punët që neve bëjmë sot janë duke u zhdukur për shkak të mënyrës si po evolon, le të themi, shoqëria, për shkak të teknologjisë, për shkak të inteligjencës artificiale. Rrëdhimisht që i gjithë sistemi i arsimit duhet të ndryshojë, duhet të revolucionalizohet dhe duhet që të përgatisë të rinjtë për një të ardhme që është krejt ndryshe nga ajo e sotshme. Dhe rrëdhimisht mendojmë që ky është një hap i parë që le të themi është një projekt pilot që tregon se si kjo mund të arrihet, si mund të jetë një mënyrë e edukimit të rritë të rinjve, me shpresën që nëse është e suksesshme, të shpërndahet jo vetëm në gjithë Tiranën, por edhe në gjithë Shqipërinë, edhe pse jo edhe më gjerë, edhe në gjithë rajonin. Është interesante që ka filluar në një vend të lindjes, në fakt në Azerbajxhan, në Armeni, ku është qendra e parë Tumo, në Yerevan, në qytetin e Armenisë, dhe tani është duke u shpërndarë në perëndim, në Paris dhe në Londër. Pra, është e qartë që disa nga këto, le të themi, metodat pak më inovative, pak më ndryshe, e kanë vështirë të fillojnë në vende të mëdha dhe në vende të strukturuara, sepse ka sistem, ka rregulla shumë të forta. Ndërkohë që tek ne kemi mundësinë të eksperimentojmë pak më shumë, të krijojmë një kompani që është pak më inovative, është pak më ndryshe nga ajo që mund të gjesh në perëndim. Dhe rrëdhimi shpresoj që të jetë hapi i parë piramida i një lëvizje shumë të madhe që mbulon jo vetëm Shqipërinë, por dhe rajonin. Çfarë kapaciteti do ketë për sa i përket pjesës së të rinjve që do kenë mundësi të bëjnë pjesë këtyre kurseve siç unë i quajtën? Do të jenë rreth 300 terminale, pra 300 le të themi kompjutera për të rinjt. Do të jenë gjithsej rreth 3 turne në ditë. Pra do të kemi rreth 1000 fëmijë ose 1000 të rinj që çdo ditë do vinë tek piramida dhe do kenë mundësi të bëjnë pjesë këtij programi. Rreth 20000 në muaj. Ka një kosto ky projekt ose më saktë sa është kosto? Kosto është duke u finalizuar nga projekti i zbatimit. Patjetër që përpara se ne të fillojmë projektin e zbatimit do jetë qartë dhe kjo pjesë, por kosto definohet nga projekti, le të themi, final, nga i projekti ekzekutiv që pastaj dhe zbatohet. Por është një kosto që do përballohet patjetër nga Bashkia e Tiranës, nga Qeveria Qendrore dhe nga Fondi Amerikano-Shqiptar i Zhvillimit. Është një projekt i ngjashëm me atë të pazarit të ri, ku të tre këto institucione të rëndësishme të vendit u bën bashkë dhe prodhuan një projekt që ishte tetë ndryshe dhe shumë i arritur besoj në suksesin e tij.